Në rastin konkret, kemi marrë edhe një faks sot nga Ministria, ku kërkojnë disa shpjegime për rastin fjalë. Ne konfirmojmë që nuk kemi as ndryshe nga herët e tjera që kemi pas rastet e tjera ku kemi konfirmuar që skuadra është në aktivitet, nuk kemi pas asnjë lloj kërkese nga kjo skuadër për të marrë këtë lloj konfirmimi nga ana jonë.